në realitet e ka radhën Rahim Struja! O, njët ma nonën, njët ma nonën. Më shkoi jeta me këto bija. Një herë kujdese për bijat, tani fëmin e bija, tash edhe macat po do të mja kru që shto ka da ka doli, majc, majc. Kjo maca e Aganit, ati djalit bijave i vogli. Po, e, mos na lashtë zoti pa bija. Shyqyr që i kem bijat, e i përshëndes krejt bijat shqiptore kudo që janë, edhe ato bijat që janë diasporë që hasret e presin me ardhë në Kosovë. E unë i kam dy lloje të bijave. Në një, bija që si të vinë veç flejnë. A vlla veç 5 minuta të i msheli sytë, se më këpu diçka. Edhe nën dy, bijat që janë veç me dy orë gjumë dite, pa krenik. Veç lapa, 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 lapa. E, kjo bija që flen, a e dini qysh flen? O, me po qysh flen artistikisht. O, qysh e zen gjumi spontanisht. Ani me ni qysh krrot, kryt n'jastik, Një bije ju na i theke, oj motër, me fjet flej te burri jot, pse po flen këtu? A nashta s'po të lojnë atje me fjet hiç? Nona i theke, oj qika jem, qu qika jem se fëmija tu po halitën e me bu me rrxu fëmija te dojt nuk ko ma keq. Veç u çu ajo bija si koronado. Ha! Me papuqe në dorë. Ulnu, ulnu që aty se e thira babën e juv. Ulnu se e thira babën e juv. Me dhe fare, fare poshtër i shikon. I shikon të poshtër. Djali meqëm. I kena kodojve, i kena kodojve, i kena kodojve. O jetë të jetë, të pofsha në gazetë, në faqe 28. E këto bijat me ka dy orë gjumë, Edhe që janë pa krenik, kur t'ja nisin, lapa, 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 a besoni që edhe faturën e rrymës e lypin fund të mujit, me këqyrë te vllau, jo për diçka vllau, veç po dina me ditë sa ke harxhu, mos po t'vjedh keku. T'ejtën i thira bijat në telefon, thash, a po vini të premten shtunën me nejt e dilën ktheni. Kur ja nisën? Ja vlla falemderit shumë prej teje, na bijat kena vendos në vikend me shku në deti. Ku po shkoni more në deti me borxhe me sene? O vlla, na ka qitë Albin Kurti ka 100 euro. Po, e tash, na kena me shku në vikend në Shqipni, e premte, e shtune, e dile. 5 bija ka 100 euro, 500 euro. 100 euro e morëm një banesë, dy dhomshe. Ama na bija flejna me një dhomë, diqysh se s'mujna me flejt ndamas. I thash oj motër, ato 100 euro jau ka qitë për harxh, jo për deti. A vlo, ngëm ti mu mirë qa po të thom, na harxhin e morëm shitore borxh, fletoren e kena qeltë aty shkrujna borxh. Ama diqysh parët në xhep s'mujna me majtë se na hajnë parët na hajnë në xhep. Albin Kurti, ma i mirë se krejte, o na ka qitë, na ka qitë ka 100 euro, e. Albini ka pos m'jav qitë ka 200 euro, po e ka qitë me Frankfurtin, Barcelona në bastore, edhe s'ka mujtë, Ka thonë në qershor mos p'jav qes edhe ka 200. Mirëmbrëma, mirëmbrëma, o veni ma i gëzum në dynje. O, mirëmbrëma, mirëmbrëma, o, ma i gëzum janë këtë dynje. O, vlla, kënaqet more shpirti more a pe dini. A jeni tu e ditë? Valla, jemi tu e ditë, që të vetlla diçka më paska ndryshu. Valla Naim edhe të je bo një farë, a je mirë Naim? Një farë dreqi. I ka sytë kë i ka kështu me maje. Sytë me bisht me maje, mirë e kite. Çka s'she. Unë sytë me, ma, me maje... Kjo dreq po dreq i mirë. Me maje pozitive, nuk i po kam asi farë sytë dreqit që... Po unë e thash dreq i mirë. Ha, a dreq i mirë? I mirë. A dreq i mirë? Po, more, a dreq i mirë. Kërë të kush shumë i mirë që thoj një dreqi. E. A den prej mirit. Njoni vërtet kish lujt, qështu edhe ma Po. zi se dreqi e merr një e, e merr një ve. Me pjek ven, e ja kish dhez shkrepsën për fundi, thojke qështu e pjeku ven. Edhe aty qillon një njeri meqëm, tha, Allah, Allah, mos vetë që e ka gjetë këtë njeri, tha, po kështu, qështu veç dreqi menon. Tha, po. veç kur ka këcy dreqi, tha, vallahi qështu as unë s'di. As Ti be mire ki, a për vetlla. Kukuqa kena bo. Ha! Te kom thirrë mikin. Ha? Thashë i mik, thashë unë po du mu bo ma e hjeshme. Kur kjo tha, dada hyrë, tha, pa të shumë një vend me të bo të hjeshme, se lëkur. Hypëm kerit, e hëpën suharek, në sëdjen Flora. Flora Basha. Te Flora Basha. Po. Do me thonë, ja keni nisë te Flora Basha pej vetllave. Pej vetllave, kena halona punë aty. Ma merr menja, unë e thash, ma mirë që s'ja keni nisë pej poshtit. Me duart e arta. Po. Ka bo piktur në ftyrë të Teutës. Qyre, qyre. E, A peshe? Mirë, se e, të e, ka dhe një barcu po shkon gata ajo me të kallzu kur i kum çu në vetllat një herë s'kum mujt. E menoj sa që E menoj sa që jam smut. Edhe shkova i thash, Miris po më dhem koka, tha, thash, e, nuk e di çka kam, tha. Jo, tha, doktor Agroni ka dosht me t'i hjek rrudhat, që është problemi? O, shyqyr o zot, Bome, kam ka gjetë një facialist ani. Ja, Mirë. se ki njofti Florën, se Flora për t'i heke dhe rrudhat, me le mund është kështu me bo sa dush. A po, a? Natural pi heke ajo. Qyre, pa hajgare që tash, Po, po. seriozisht, te Flora Basha, me duart e arta, tretmane, fantastike, krejt natyrale, jo me... Jo eh, operacione, jo skolpa, jo Ha, lasera, çfarë jo të kurgjo. Krejt i kish natural, krejt fenomenal. E vëlla, më se s'ka operacione, s'ka operacione, s'ka kurgjo, jo, veç në ka përkome me cijella, vriu, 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 vriu. Ja, po, veç që, a pe marrim Naimin i vetë të qojnë, vetë të shkojnë dorë, edhe Naimin i ka zonë çka pe bajke. Atëherë ti edhe ki me kesh edhe ki me ja bu kështu vetllave sa të mundesh. Po, pa problem. Edhe asnjë rrugë. Mirë, mirë, ani, mirë, mirë, s'ka problem. E, e, Veç që harroi më pyet edhe mu çka më ka bo Flora, po i kanë zëjtë Çka shtëpia. të ka bo më i mirë, inshallah nejsen. Jo, a peshe që u bo edhe hala u ma e hjesh. E, mirë shumë. Unë i kom blerë rruzat e kaltërta që atje i kom lonë, që m'ja qitë se... E se po tu- mësyshin. na, Ja, pa tu... na, Mirë. Tash s'kom qa bëj. Shkoj da da hyrë, mos e bëll e zgate këtë hymjen. O, na e mu. Shkova. Ku shkove? vendosa- Gjithë po shkon dikun. Ja, vendosa, A unë e gramosi marun të nejt, s'po shkojmë kërkun. po edhe juve po du m'ju thirën e qata. A, a psa, krejt po shkojshin, a? Krejt, krejt. E, po dhe krejt po shkojmë, po. Ja, vendosa. Oj, Lul, ja, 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 ja. A Se në ka ta? vazhdim, në realitet e ka radhën Rahim Struja! U, njët manonën, njët manonën. Më shkoi jeta me këtë bia. Një herë kujdesu për bijat, tani fëmin e bija, tash edhe mocat po të të mja kru që shto ka da ka doli, majc, majc. Kjo moca e agonit, ati djolit bijave i vogli. Po, e, mos na lorë zoti pa bija. Shyqyr që i kem bijat, e i përshëndes këtë bijat shqiptore kudo që janë, edhe ato bijat që janë diaspor që hastret e presin me orë në Kosovë. E unë i kom dy lloje të bijave. Në një, bija që si të vinë veç flejnë. A vlla veç 5 minuta të më qeli sytë, se më këpu diçka. Edhe nën dy, bijat që janë veç me dy orë gjumë dite, pa krenik. Veç lapa, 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 lapa. E, kjo bija që flen, a e dini qysh flen? O, me po qysh flen artistikisht. O, qysh e zen gjumi spontanisht. Ani me një qysh krrot, kryt një astek. Një bije ju në i theke, oj motër, me fjet flejt e burri jët, pse po flen këtu? A nashta s'po të lujnë atje me fjet heq? Nona i theke, oj qika jam, qu qika jam se fëmija të po halitën, e me bu mërzu fëmija të dojt nuk ko ma keq. Veç u qua ajo bia si koronado. Ha! Me papuqe në dorë. Ulnu, ulnu që aty se e thira babën e juv. Ulnu se e thira babën e juv. Me dhe fare, fare poshtër i shikon. I shikon të poshtër. Djali meqëm. I kena godojve, i kena godojve, i kena godojve. O jetë të jetë, të pofsha në gazetë, në faqe 28. E këto bijat me ka dy orë gjumë, Edhe që jam pak krenik, kur t'ja nisin, lapa, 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 a besoni që edhe faturën e rrymës e lypin fund të mujit, me këqyrë te vllau, jo për diçka vllau, veç po dina me ditë sa ke harxhu, mos po t'vjedh keku. T'ejtën i thirra bijat në telefon, thash, a po vini të premten shtunën me nejt e dillën ktheni. Kur ja nisën? Ja vlla falimderit shumë prej teje, na bijat kena vendos në vikend me shku në deti. Ku po shkoni more në deti me borxhe me sene? O vlla, na ka qitë Albin Kurti ka 100 euro. Po, e tash, na kena me shku në vikend në Shqipni, e premte, e shtune, e dile. Pes bija ka 100 euro, 500 euro. 100 euro e morëm një banesë, dy dhomshe. Ama na bija flejna me një dhomë, diqysh se s'mujna me flejt ndamas. I thash oj motër, ato 100 euro jau ka qitë për harxh, jo për deti. A vlo, ngëm ti mu mirë qa po të thom, na harxhin e morëm shitore borxh, fletoren e kena qeltë aty shkrujna borxh. Ama diqysh parët në xhep s'mujna me majtë se na hajnë parët, na hajnë në xhep. Kja ka nis. Albin Kurti, ma i mirë se krejte, o na ka qitë, Na ka qitë ka 100 euro e. Albini ka pos m'jav qitë ka 200 euro, po e ka qitë me Frankfurtin, Barcelona, në bastore, edhe s'ka mujt, ka thonë në qershor mos p'jav qes edhe ka 200.